Një 24 vjeçar është vetë hedhur nga kati i tretë i godinës analizave në Spitalin Rajonal të Elbasanit mbrëmjen e së dielës. 24 vjeçari është në gjendje të qëndrueshme ndërsa ju nënshtruaj dhe kontrolleve të imtësishme, ku rezulton se ka pësuar dëmtime vertebrale, fatmirësisht pa rrezik për jetën. Sipas informacioneve zyrtare nga Spitali Elbasanit, 24 vjeçari është paraqitur në spital me babain e tij. Kanë hyrë në godinën analizave ku në mënyrë të papritur djali është shkëputur nga jati dhe është hedhur. Babai ka treguar se djali kishte bërë një tampon në një klinik private, ka rezultuar pozitiv dhe janë nisur në spital për ekzaminime të mëtejshme. Babai ka treguar se djali ishte trembur pas përgjigjes së tamponit, duke marrë dhe aktin ekstrem. Hedhja nga lartësitë e spitaleve të sëmurëve me koronavirus është kthyer në fenomen shqetësues, ku Elbasani shënoi rastin e 6. Në Tiranë 5 persona kanë humbur jetën pasi janë hedhur nga dy spitalet COVID.